Deputeti i Partisë Socialiste Armando Prenga u arrestua si dyshuar në ngjarjen e Laçit ku mbetën të plagosur 7 persona. Mësohet se deputeti është arrestuar në kushtet e flagrancës pas përfshirjes së tij në konfliktin e ndodhur para komisariatit të Kurbinit, një ngjarje ku është përfshirë familja e tij. Më pas deputeti është transportuar drejt Tiranës dhe po mbahet në ambientet e drejtorisë së policisë së kryeqytetit. Informacionet e para konfirmojnë se familja e deputetit ishte përfshirë në një konflikt pronësie, përplasje kjo që shkaktoi 7 të plagosur. 4 prej të cilve në gjendje të rëndë sipas burimeve të qendrës spitalore të traumës. Operatorët në natës u paraqitën në një grup pacientës, të cilët ishin pas një zënke, të cilët motivet nuk i diun. Aty paraqitën 5 pjesëtar të një familjes Sali, nga të cilët 3 pjesëtar ishin me pothuajse të gjithë me goditje me mjete të forta, nga të cilët 3 largohen nga spitali. Përveç tyre janë shtruar edhe 2 pacientë tjerë, po të kësaj familjes Sali, të cilët kanë 2 dëmtime me armë zjarri, të dy në nivelin e kockave të kërcirit, në anësinë e poshtme, të cilët janë pa dëmtime të vazave kryesore të gjakut, me dëmtime kockore, për cilët janë trajtuar nga ekipi ortopedëve. Për përplasjen e përgjakshme të ndodhur para komisariatit të policisë së Kurbinit, u shoqëruan 34 persona për të sqaruar rrethanat e konfliktit të ndodhur rreth orës 1 të mëngjesit të së shtunës.